Qysh je? Mirë, mirë, faleminderit. Mirë? Mirë, mirë. Hajde byrëm. Hajde se baca Hasani është pak pa qef. Shkojmë te shohim. Qysh bre, pak a shumë se qysh koke mush frymë ti? O, Iso! A je mirë? Shje, a je mirë? Mirë ti? Qe. Erdha me të kallzu se Fitimi djali i Sylës. Ta ka grabit motrën prej te shpia e atij Ilirit edhe kanë ikë bashkë me to. Ma ti fjallë që shumë je kam ranën. Edhe prej sot, jam gjendje shpirtin me dhonë për këtë vend. Aja rejt ka me që thujnë si pej babe, a? Veç të boh mirë. Qyre Sefë sa po thonë, Vallahi kofsha gjallë, kurrë s'kam ja lënë. S'kom mujtë me të pa e me të falenderu me dorë në zemër për atë trimni që e kishe bo. Ma kishe pas pështu motrën atë ditë pej atij qenit. Qysh bre që kem se Zemrën ka ma djeg ky djalë. Kërka s'po mund bëhet rahat. Kemi rahat të të Abedinit. Se i shkreti n'burg hala. Po bre gjynah, u mësu nëpër male e fusha. Tash atje në burg, boll ranë e ko. Po juve bravo ju koftë që s'po nalni. Nuk po e lini rahat këtë pushtet zullumqar e të flliqt. Bravo ju koftë. E kena borxh. Mm. Jo veç na, po krejt. Muj, po të kallzoj. Prej sot jam me juve në mal. Po, a? Me pas dasht me dhonë emna, moti ish dalë prej burgit. Edhe diçka. Që kjo ondrra jonë shumë shpejt ka m'u bo realitet. Që as ju s'keni me pranu kurrë. Bile, edhe Kosova ka m'u pavarësu. E, më kallzoi që e kish rreh dikush Hasanin, po s'pe dihet kush. Kur e paska maru Sefa këtë farë stani këtu? Sefa? Vallahi që ky ven i Sefës është. Lut, a të kaloj ty, a bone ma mirë, se niva që të kishin parit pak. E, një me, kush të ajo nusja re? Të të vetë u shumë. Hajde, quis, hajde. Unë po rri djem këtu. Hajde, hajde. Hajde me neve. Jeni mësu ju me hypë qymetit për një copë asht. Jeni tu i marrë në qafë vllazit tanë. A ti që i thunë thunë bre? Ej! Po lut, po bëjnë pra se. Shama, po lut. Shua se. Oj ka fol si se ti. Mos gabo me çu duar në cufën. Se ma zi se Iliri ta baj. Po se pa. Hec! Oj ti se A jeni ka pritni musafira, jo a? Të për pas, po shkoni te shpia, po jeni dalë të po i mos një gjinen. Ta në ka faj katuni. A tash s'po ta qet me na uca? Më me na nëcoma. Po s'po. Pasha Zotin po e kallzu Ademit se lëm. A, që kjo nusja, po. Se di, që po të më këshyrin. A të vi me ty? Jo, jo, re, re. A bash për spital u bo. Vallahi bash për spital. Kena lonë onë është të gjona. Se e kena ditë që dikush pej tonëve është. Pasha Zotin, ma mirë po fiqironi ju, se na të lajt. Hajde, thujem! Thujem nuk kam me pa dritë bardhë me sy! Thujem nuk kam me pa nanën teme me sy! Thujem kam me t'lanë pa nanë! Thujem! Po li po është rokona i qeni që ka cuf, veç ti koke dy herë ma i zi se aj. Flasim unë e te. Dhe çka po të thom? Boni vaki, e preke me dorë këtë djalë. Nuk ka me të lanë gjallë. Veç i me kona këtu i se të kisha ngri zhag, derisa të kish dalë shpirti. Ka dalë, muj më si besoj ati cufës e të karajt. E sokolin! Hë? E gjithë, këm dyshu që ti e ke qitë në prit!